Masakra në Srebrenic është momenti më i përgjakshëm i luftës në Bosnjë-Hercegovinë. Shpërbërja e Jugosllavis i hapi rrugë pasioneve nacionaliste dhe ambicieve territoriale të sërbëve të Bosnjës, duke u kthyer kundër dy grupeve tjera kryesore etnike, kroatëve dhe bosnjakëve musliman. Ju lutem të keni durim. Të gjithë ata që duan të qëndrojnë mund të qëndrojnë. Të gjithë ata që duan të largohen nga ky territor mund ta bëjnë një gjë të tillë. Kemi siguruar mjaft autobus dhe kamion për ju. Në 11 korrik të vitit 1995, serbët e Bosnjës sulmuan Srebrenicën, duke detyruar paqëruesit ndërkombëtar të tërhiqeshin nga zona e shpallur si e sigurt. Ata ndoan të paktën 8000 burra dhe djem nga bashkëshortet, nënat dhe motrat e tyre dhe i vranë. Ata që u përpoqën të iknin, u ndoqën në përpyjet dhe malet që rrethojnë qytetin. Më pas, autorët e vrasjeve hodhën trupat e viktimave në varre masive, të hapura me shpejtësi, të cilat më vonë i rihapën me buldozer dhe i shpërndoan mbetjet mortore në përvarezat të tjera për të fshehur gjurmët e krimeve të tyre të luftës. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, gjykata më e lartë e Kombeve të Bashkuara, në vitin 2007 shpalli vendimin që aktet e kryera në Srebrenicë nga forcat serbe në Bosnjë përbënin gjenocid. Serbia dhe serbet e Bosnjës e mohojnë se ngjarjet në Srebrenicë janë gjenocid, përkundër faktit që një përfundim i tillë është përcaktuar në dy gjykata të Kombeve të Bashkuara. Udhëheci politik i serbëve të Bosnjës gjatë luftës, Radovan Karadžić, dhe komandanti i tij ushtarak Ratko Mladić, u dënuan për gjenocid në Srebrenicë nga gjykata e posaçme e OKB-s për krime lufte në Hagë. Gjatë këtij viti, Kombet e Bashkuara miratuan një rezolut që caktoi një datë për të përkujtuar gjenocidin e vitit 1995. Masakra në Srebrenicë është rasti i parë i gjenocidit në Evropë pas Holokaustit, vrasjes së 6 milion hebrejve dhe pjesëtarëve të tjerë të pakicave nga nazistët gjatë luftës së dytë botërore.